Shikom, një nga detajet që mua më bën më tepër përshtypje është fakti se si justifikohen deri diku shumë persona të cilët flasin për këtë çështje për arsyet sepse nuk duhet hetuar në Shqipëri. Dhe një nga pikat kryesore është se krimi është bërë në Amerikë. Megjithatë, në gjykimin tënd, a është krim të mos deklarosh dhe të mos faktosh që ke pasur 6 takime në Tiranë? Ku qëndron krimi për ne? Për fshirja pra. Më thënë, vendose këtyre kritereve selekcionuese përjashtuese geografike mbi krimin, për mua më duken pa kuptim. Okay. Sigurisht krimi i faktuar është bërë në Amerikë, por krimi ka një rrjet, ka një burim i cili është për te kufirit amerikan, që është këtej nga ana jonë, domethënë, pra, nëse ato lek kanë burim kriminalistin e Shqipërisë, ky nuk është më krim i bërë në Amerikë, por është një krim i bërë në Shqipëri, aq më tepër që është një krim i cili rëndon mbi shqiptarët, sepse në fund fare ato para presupozohet që janë para që u jep kanë kështu në dorë kaq kollaj, duhet të jenë para korrupsioni, se unë nuk di kush mund t'ia jap para në dorë thjesht nga dashuria që ka për Ramën, domethënë okay. Nuk ka kuptim. Që për mua, patjetër që ato, pra, nëse hetohen këtu del, duhet hetohet burimi i këtij zinxhiri korruptiv, i cili dukshëm tashmë implikon zotin Rama dhe nga ana tjetër dhe burimi parave, pra ku janë gjetur këto para. Kështu që të thuash se ky është një krim made in USA është krejt pa sens sepse në thelb nuk ka origjinë, thua kur ka gjithë përfshirje se nuk është të mungon përfshirja, kështu që nuk mund të ketë origjinë. Madje ne jemi më të interesuar sepse nëse amerikanët po hetojnë sigurisht që shumë post i rëndësishëm kryetari i FBI, po, inteligjenca, ne kemi kryeministrin thua, kështu që është në një nivel më tjetër. Gjurma, tona të cënte kryeministri që do an mbi të gjitha qoftë edhe për t'i dhënë legitimitet politik, nëse vërtet s'ka bërë gjë, duhet hetuar për t'ia zbardhur faqen, sepse nuk e ka zbardhur këtë që i ka ndodhur. Kjo ideja që mungesa hetimit është më mirë se hetimi, për mua është pa sens dhe është prapë kështu retorik bajate shqiptare në një vend ku nuk ketohet asgjë dhe